Sot do të flasim për sot do të flasim për një temë shumë interesante. Do të flasim për diferencën e moshës në çift. Sa më të madh e ke burin ti? Sa moshë ke të shoq? A? Sa? S'ke? 7 vjet më të madh? 7 vjet më të madh, mirë. Është i fort apo apo ka mbaruar punë? Ë? Okay. Pas ka mbaruar punë, xhaxhin e të përshëndesim nga ekrani. Rëndësi ka zemra xhaxhi. Rëndësi ka zemra. Sot dërsoj zemra xhaxhi. E po sa kanë ndryshuar kohët, ë? Po, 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 po. Do mbaj mend ngacmimet që kemi bërë ne më parë, flirtimet që bënim ne Donald me vajzat. Po, ka ndryshuar pasordi Instagramit, e Facebookut. Po, po, çfarë kemi ndryshuar ne? Po, ne, po, ne, po, po. Po për ngacmimet do thojë. Për ngacmimet, si ka qen ngacmimet në kohën e nënave? Po. Si kanë qenë, si të ngacmoj me një sapun ta mori zemrën në ëngër të mortja, si ta mori zemrën? Me një sapun dhe me një pak ogeta, kam çorape, çorape. Shumë lezetshëm. Në atë kohë kanë qenë skandal, valla. Lezet kanë ngacmimet e sot. Jo, në atë kohë kanë qenë skandal. Jo, në atë kohë, jo, jo, ëh. Në atë kohë ka qenë shumë mirë, ja pra ku thon nënat. Në atë kohë ka qenë shumë mirë sepse ti e kishe qef një vajzë, në atë kohë shkoje. Vajzë nuk hynte te vajza atje. Ç'a? Po. Po. Ka mundësi një minutë ishte rrëndë? Ka qishte? Goce, zonja nga publiku po nga thonë që nga smirë nga të kohë ishin goce ka mundësi një minutë. Dhe a ideali për pas të ta thoshte këtë, ka përshtypje se lyhe një me livando, ruhej, apo jo po, ruhej, lyhej me livando, dhe me kolonjë, me kolonjë, dhe të vinte para dhe thoshte, si ka luat, mirë dita, e ke vërre që unë të kam parë, po, thoshte ajo. A je për në një kasat? Po, i thoshte ti, dhe ajo kasata në atë vapën për vëlluse, ty të qionë dhe shumë dhe mbarove punti. Ti kishe mbaruar punë, Romeo. Me një kasat në vapë, kishe mbaruar punë. Gocat, vajzat, në atë kohë nuk daloni nga meshku tëre, nga burat. Se kishe i qime të këmës njësoj, jo? Si, ku ti thua, daloni vetëm nga fundorja emrit me A. Po mbaroj me A? Është vajz. Njësoj kanë qënë. Se sot i heqin sot? Sot i... Më falë, ku jetë tonë do nëse po më trëmë? Dakor. A? Nuk e se dhe. Nuk daloni gratë nga burat në atë kohë, ola. Ishin, ola, të lutem, sot ka lezet. Po ka lezet, shko në një klap, sot shko në një pap, shiko esh në një orë në syme tjetërën, e shiko në këshu rënd, po e shiko në rënd, i fut një orë shikim njerë, e shpalos me një orë shikim, vazhdo në shikon, në shikon, të merë gojën se e në këmë dhe s'ke makime që fati vesh asaj vajzës. Këthesh... A, kështë problemën vete. Punon gjithë javën për atë, po punon me bankën. Shkon, merë një kredi atje, merë një makinë në fundi javës e merë me kredi, dhe nga cmonë si zotri vlaj, shkon në afer dhe i thua, i e për në një shisha? Po, është kojë shisha, po këtë drejtë. Dhe ajo të thotë... Po dhe ajo, bënë qik të vështirëm shu. A të thot, me qa shije. Ti thua, me shije molle. Pa. Edhe, pasaj bëhet dashuri në kohë shishas. E kupton? Është shumë e bugur. Po, pra, shumë e bugur. Ky është dallimi mes kësaj kohë që ne jemi. Po, kjo është e bugur, ajo është e shpifur, ajo është aty. Po, pra, sepse ky është materializëm, apo jo? Qa është jo? Me makinë, me shisha, materializëm është. Ti s'ke lek për një shisha, po të vim se lek aty për një shisha. Po, jo, nuk ka lidhje, nuk është tek shisha. Po, është tek mënyra se si. Për shembull, Monda dhe Berti. Që nga emrat nuk me emocionoj fare njërë. Berti kishte qef që t'i jepte bicikletës, sepse kishte një biciklet 28-re, dhe Monda, për t'i rënë në sy Bertit, i merte bicikletën të atit, dhe i shkon të Bertit shu si padashje. Do shte, më falë, edhe ti pedalon për në punë? Ka që duaj që ata të pedalon gjithë tjetën bashkë? Ka që duaj, Romeo? Në atë kohë. Po se sot është ndryshe. Po sot është më bugur më në atë kohë. Kjo nuk ka emocion fare kjo situatë. E ujë në djerës aty, po në gjithë maloren. Po e një gjithë me bicikletë, ujnë e djerës, po dhe ti po pedalon, po jenë të rezitit sot. Ne jemi vëndi bicikletave, nuk e dikuron ti. Sot, sot kemë shumë Tirana është vëndi bicikletave, po këtë drejtë, Donald. Kurse sot, sot është ndryshe, sot është shumë bugur. Mua për qenë shumë, vajza për shumë, kur e shenjë djallë me makinë, djallin, okej. Djallin ishë me gjamat zinë në makinë dhe nuk duket, po shikon makinën, qarën si e ka. Dakor, kaloj. Dhe i vete, i vete, shkon në shpi vajza, merë atë makinë e lodhur që ka, dhe i vete mbrapa që kyti shikoj targën, e kupton? Kyti shikon targën a pasyra, futet të këto të hakerave që kanë nxjerr informacionet sot, i gjen emër mbi emër të dhëna personale, i gjen emër mbi emër të gjitha,
Dhe në dark, i ke për 7 palqeve një ndeshje në TikTok. Ky lëso Luana, ajo lëso Trena, po kënaqen olla, po çfarë, kjo është dashuri, po kjo është dashuri, bien keq. Këto këto live-et nëpër TikTok, shumë bukur. Se tani më kujtua Donald. Çfarë ke? Çfarë ke? E ke para të këmo? Po çka më ora? Si këmo? Kë pra çfarë ke? U kam jap që si jam mirë vllak, se ç'më bluan këtu brenda. Po çfarë pra na thuaj edhe neve dhe publikut, hë? Dua Lipën po e haj francezi vlla. Po kush problemi, mo? Si kush problemi? Kush problemi? Po si kush problemi? Ai ka pas dhe Rita Orën, a mori si ratë me radhë, vla, e kupton apo jo? Ka frik... Ka frik se do na vi radha dhe ne, ore. Dhe me ndonë do t'i apo jo? Pa ishte edhe i madhë dhe mosh, mo? Kush a i madhë dhe mosh? Mosh... Pa ishte mosh me logaran. Gjitha i zdat. Ma prish i ëndrën, vla. Të prisi ëndër për çfarë? Më prisi ëndër, po më prisi ëndër. Çfarë? Un kam një mesazh për Duart. Hë. Dua të kam motër kthell te kjo zemër. Ku vajti gjithë ai katalan? E pesa kishte hundër, e pesa kishte hundër. Shumë madh ishte. Ishte hundë madh. Mirë, kalojmë tek tema, Romeo. Skandal. Po, tema është po panelistët tan. Tema sot më është shumë interesante, do flasim për diferencës, për diferencën e moshës në çifte. Okej? Okay? Ndjekim insertin dhe kthehemi me një super panel.